21 qershor, ne do të rrëzojmë murin e vjetër të tranzicionit, murin e oligarkis, murin e ujqve që ndërruan qimen, por nuk harruan zakonin, dhe do të votojmë për të mbajtur pushtetin vendor, si një pol fuqie në duart tona, e jo si një shërbyes të oligarkis. Nda juftoj të votoni kandidatet e Partisë Demokratike dhe të opozitës, e duke përbuzur me votën tonë ofertën oligarkike të nënshtrimit ndaj presionit, shantazhit dhe blerjes votës. Masivisht në votime, në Kurbin, oligarkia don mos ketë garë, don të kthej Kurbinin 25 vjetë para, të ketë vetëm kandidatin e Frontit Popullor. Në këto kushte në Kurbin nuk do të ketë zgjedhje. Ne kemi bërthirë mbështetësve tanë, që bashkë me strukturat e Partisë Demokratike, të bëhen gati për një sezon tjetër zgjedhor për Kurbinin, në Kërcyr, është fare e qartë, ne kemi bërë dhe i bëjmë thirrje qytetarëve të votojnë kandidatin tonë, Bujar Fezgën. Për zhvillimet në Finiq, sapo jam informuar, do të marrë vesh motivet dhe do t'ju informojmë në kohën dhe momentin e durim.